Një aksident rrugori mori jetën një 32 vjeçari mëngjesin e kësaj të njëjtë në Shkodër. Zajmveri banues në fshatin Velinaj të njësisë administrative anë e malit po ultonte me më motorcikletën tip Dayong në aksin rrugor Shkodër Muriçan kur në fshatin Oblik humbi kontrollin e saj dhe përpasoi u përplas një shtyll. Goditja ishte e fortë dhe ai mori plagë të rënda në trup, ku megjithëse u dërguan me urgjencë në spitalin rajonal të Shkodrës, nuk arriti të mbijetonte. Shërbimet e policisë shëmbëritë në vendjarje njësen jetimet në bishkacet e këti aksidenti. Të dhënat e para si pas në ndërtimit të skemës para prake nga grupi ekspertizës, kanë zirë se 32 vjeqari ka humbur kontrol në motor qikletës dhe ndonë se ka tentuar të frenoj për plasja me shtullën ka qëne pashmangshme. Goditja e forti ka shkaktuar plagë në disa pjesë të trupi që kanë rezultuar fatale për jetën e ti me gjithë përpjekjet e mjekve. Aksidentet rrugore fatkesish vjojnë të përgjakin rrugët e vëndit, duke shënuar është dhëdit bilanse të rënda që i njajmë për nga numri viktimave atyri të zonave të dalja nga lufta. Me gjithë në rrurje kryera në përmjërsimin e infrastrukturës rrugore dhe masave të marra nga policia, Shqipëria mbetet në kryet e listës për numrin e aksidenteve fatale në raport me numrin e popullësis.